edhe 5 sekunda. Grapci, gjua për 3 pik, Ron Grapci, nuk shënon, do të kemi vazhdime. Do të kemi vazhdime. Odu Fuva, Breca për 3 pik, nuk shënon, Shaptauvić për 3 pik, nuk shënon, Odu Fuva, Shaptauvić për 3 pik, nuk shënon, fitoria i takon Sigal Prishtinës. Katër sekunda 90-at. Korac. Një Korac. Pekish për 3 pik. Shënon. Në sekundën e fundit shënon Pekish